Ajo që kemi parë në dërë tashti është që institucionet drejtësisë kanë bërë një sy qorr dhe një vesh shurdh me këtë skandal. Në mënyrë të qëllimshme? Në mënyrë të qëllimshme dhe në mënyrë të përsëritur, sepse janë bërë 1, 2, 3, 4 hetime nga prokurori të ndryshme, nga prokurorë të ndryshëm, që vazhdojnë që mos të gjejmë probleme aty ku ka, dhe aty ku të gjithë i shohim, do me thënë. Qofse të dhënat dhe faktet e bëra publike nga gazetarë që nga gazetarë mund të aksesojnë vetëm dhëna publike, nuk mund të detyrojnë dikë të dëshpojë, është vetëm çfarë mund të jepet me vullnet, kanë gjetur dhe kanë ndryshuar shumë. Dhe në këtë rast nuk shohët një tim vullnet nga prokurorë dhe për këtë më vjen keq sepse për një detimi për një kontrat financiar që shkon në qindra milion, kjo do ishte në atë linjën e shpërdorimit të detyrës.